Zonja kryetare e kuvendit, ka 3 ditë që të kam paraqitur një kërkesë që kjo seancë sotme të zhvillohet me debat. Ju e that pak më parë që kjo seancë u zhvillo ka pa debat. Ju e jeni aty për të zbatuar kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe rregulloren, dhe sigurisht të zbatoni dhe të vini në jetë të drejtën e deputetëve të Parlamentit Shqiptar për të folur. Ajo se çfarë do diskutohet sot është shkarkimi dhe emrimi i ministrave. Ministrat nuk janë lojtarë të një ekipi basketbolli. Hiqin mbrojtës, vendosin sulmues. Janë njerëz të cilët marrin topin që është fati i shqiptarëve. Sot juve nuk keni asnjë të drejtë, tu hiqni të drejtën deputetëve, tu hiqni të drejtën në fakt shqiptarëve për të kuptuar se kush po i qeveris. Pse po ikin ata që i qeverisin deri dje? Rruga e mbaru qoftë atje ku janë nisur në fakt. E pse po vin ato që do t'i qeverisin sot e mandej? Kështu pra zonjë, është e udhës që sot, tani, në këtë seancë, juve t'u ktheni parlamentin deputetve, t'ja ktheni parlamentin shqiptarve, të dëgjojmë, të diskutojmë, të shqyrtojmë aktet e para në fakt të presidentit të ri të Republikës. Më thirrë dje, në pikë të mëngjesit, e pataksur për një kërkesë që të kishte ardhur nga autoriteti dosjeve. Të pyeta, ç'është kjo? Është një kërkesë për iniciativë legjislative. E tha shumë mirë. Kështu duhet ndodhë gjithmonë. Sa herë që ka kërkesa për ndryshime ligjore, e me thënë drejtën, autoriteti dosjeve nuk e ka të drejtën për të paraqitur një ndryshim ligjor. Megjithatë, do duhet jetë fillimi, instaurimi një procedure të re, që çdo procedurë ligjore, çdo iniciativë ligjore të diskutohet. Ndërsa sot, për çështjen më të rëndësishme që ky parlament do duhet të diskutojë, kontrollin e deputetëve të parlamentit ndaj qeverisë, juve na ikni të drejtën e fjalës? Që qeveria është private, këtë pothuajse dimë të gjithë. Po që edhe parlamenti të bëhet privat, juaj, kjo është e patolerueshme. Juve pra keni detyrimin sot që të paktën të parlament të drejtën e fjalës në parlament, t'ua jepni deputetëve. T'ua jepni deputetëve se shqiptarët janë ulur sot para televizorit për të kuptuar, për të parë çka ndodhur. Pse ikën njëri e pse vjen tjetra? Është e drejta thelbësore dhe elementare parlamentarizmit. Zonjë, keni kërkesën e shkruar me shkrim të argumentuar, jepni të drejtën parlamentit shqiptar të diskutojë për ndryshimet qeveri. Faleminderit.